Adriatik, mendon që orët e zotit Meta në raport me Spakun janë duke bërë atë tiktakun në final? Apo e shetë diçka që mund të zjasin në kohë dhe nuk do të cili asnjë nga të lajmet në taja? Unë mendoj që në vetë parë, zoti Ilir Meta, zoti Edi Rama, zoti Sali Berisha, e të gjithë pas këtyre, janë autor të katastrofës ekonomike dhe demografike ku ndodhet Shqipëria sot. A do t'ja dalë struktura e posaçme të hetoj e të çoj para drejtësis e të dënoj përmes provave këtë të keqe që kjo klasë politike duke përfshirë kryetarin e bashkisë Erjon Velien, duke përfshirë kryeministrin e vendit Edi Rama, duke përfshirë ish presidentin, ish kryeministrin Ilir Meta, apo ish kryeministrin Sali Berisha, kjo ngelet për të provuar. Fakt është që ky vend është vjedhur, është keq administruar dhe duhet të ndahet njërë e mirë nga shkuara e vetë e trisht. Dhe fakt është, dhe këtë ja them shqiptarve nga kamera, që nuk mjafton vetëm Spaku. Duhet që kësaj që pëndodhë me drejtsin, t'i vini në ndim, ju qytetarët e këti vëndi, për të ndryshuar tashme politikën, që të mos mundet një grup i vogël njërzish, i lidhë me krimin, e të cilë kanë marë pengë Shqiprin, të shkatrojnë jetën tuaj, e të ardhmen, e fëmive tuaj, e të bëjnë që edhe këj brezirin shqiporitet, shkojnë emigrim si atat tjerët. Në gjykimin tim, kushdo nuk renditet në kraun e bërjes të drejtësis kësaj here, është bashkëpunëtor me ata që kanë vjedhë Shqipërinë. Ky është gjykimi im, modest.